Mirë se Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Ne po nisim kështu takimin ton të radhës për të qenë në pjesë të parë me një vajzë e cila është një talent i vërtetë e duket se këtë e kanë kuptuar edhe ata të cilët janë publiku ndërkombëtar. Po flas për Juana Shtrepin. Ajo është një vajzë e cila ka një talent të jashtëzakonshëm në zërin e saj dhe pasioni ka qenë gjithmonë tek muzika klasike, ndaj edhe sot ka arritur që të prek skenat botërore si soprano. E ka nisur në fakt që në moshën 6 vjeçare, duke qenë pjesë e disa prej festivaleve më të rëndësishëm për t'u bashkuar më pas liceut të artistik dhe tashmë është vendosur në Itali ku po zhvillon karrierën e saj. Duhet thënë se janë të shumë të rinj të cilët vendosin që të largohen nga Shqipëria të kërkojnë suksesin jashtë. E tillë është edhe balerina e mirënjohur shqiptare Adel Lami, ajo ka disa kohë që e zhvendos jetën e saj mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe pikërisht ditën e sotme do të jetë në pjesën e dytë në një rrëfim ekskluziv për vizionin e pasdites. Vetëm pas pak do të jetë këngë moj dhe do të kemi mbrëmjen e Juliana Pashës. Çfarë ndodh në prapaskena, do të keni mundësinë që ta ndiqni në pjesën e fundit të emisionit. Ne, siç e dini, prej ditësh tashmë jemi me atmosferë festive fal Geraldina Spozës, të cilët me një mjeshtri të jashtëzakonshëm, por patjetër edhe me një stil të pangatërrueshëm kanë arreduar edhe vizionin e pasdites. Faleminderit Geraldina Spoza që ndërtoni ëndra. Do të keni mundësinë në këtë moment të ndiqni një material për Juana Shtrepin, teksa unë e mirëpres me shumë kënaqësi në studio. Juana. Juana Shtrepi, sopranoja që e filloi nga bankat e liceut dhe arriti skenat botërore. Ajo ka nisur të këndoj që kur ishte 6 vjeç në festivale të ndryshme. Më pas vendosi që të ishte pjesë e liceut artistik. Tani bëhet disa kohë që ajo është zhvendosur në Itali, ku edhe talentin e saj e ktheu në profesion. Ajo u largua për studime në Toronto, por kjo ishte rruga që e bëri të gjente vendin që i takonte për të bërë kështu një soprano e zonja në skena botërore. Eksperienca dhe emocionet të ndryshme në skena të mëdha, një rrugëtim frymëzues i 27 vjeçares. Ajo do të na tregojë më shumë sot në vizioni pasdites për ëndrat dhe pasionin e saj. Juana, mirë se vjen. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi për ne të kemi në vizionin e pasdites. Si ndihet Juana kur dëgjon të flitet për emrin e saj dhe të flitet mbi të gjitha edhe në skenat botërore? Është kënaqësi e veçantë, ndonjëherë të duket e çuditshme, duket si një person tjetër për cilin po flasin. Është padyshim vlerësim dhe mundi shpërblyer do ta quaja për të gjithë punën e madhe që të gjithë ne bëjmë, të gjithë ne të rinjt, këngëtarët, artistët, cilët e ndjekin artin me shumë pasion, me shumë përkushtim, kështu që ndihem e lumtur. Unë e thash në fakt që në moshën 6 vjeçare ti ke qenë pjesë e festivaleve të rëndësishëm në ato kohë. Patjetër që do të bënin, ndoshta ta kishe edhe pak më shumë pasione, më shumë qëllim atë që do të arrije. Ishte kjo ëndra jote, ishte kjo pikërisht ajo ku doje të arrije, apo ka ëndra më të mëdha, sepse në momentin që preken skenat botërore duket se është arritur ai satisfaksioni. Si është për ty? Patjetër që ëndroj shumë më tepër për skena dhe më të mëdha akoma, për role të mëdhaja, por kam arritur një pjesë të atyre ëndrave të mia si fëmijë, kështu që jam e lumtur për këtë gjë. Arti dhe këngat e kun kanë ardhur në mënyrë organike dhe naturale, duke e nisur që 6 vjeç, normalisht është një pjesë e imja e pandashme, është karakteri imi. Dhe diku ka pas dyshimet e veta patjetër dhe ky rrugtim, por tani më nuk e mendoj dot ndryshe. Nuk vendoset më në dyshim. Para se të kalojmë ndoshta tek këto luhati që çdo kush i ka, ndonjëherë në profesion, sidomos kur është përball vështirësive, unë do doja të ndalemi tek ato momentet e para kur ti zbulove talentin tënd. A kanë qenë prindrit e tu, si arritë të kuptoje që muzika do të ishte pasioni ju dhe mbi të gjitha muzika klasike? Unë këtu do të gjeja rastin të falenderoja prindërit e mi, kryesisht mamin, ajo ka qenë e para që ka zbuluar talentin, nga ajo e marrë në fakt, nga gjithë familja e saj, po ka ndjekur në çdo hap, më këshillonte, studionin bashkë të dyja, ka qenë e para që më dërgoj në festivalin Gjeniu i Vogël,
dhe prindërit e mi janë të dy artëdashës të mdhenjë, kështu që gjithmonë kanë shoqëruar në teatro, në koncerte, sepse veti kanë me pasion të madhë. Erdhi shumë natyrshëm, siç e thash më parë, ishte një dashuri me shikim të parë për mua, arti i gjithë, nga të gjitha aspektet që arti mban. Dhe besoj të duket pak çuditshëm që kanë kaluar vite tashmë, nga momenti i parë kur kanë nisur. Sidomos kur flet me nostalgji për momentet e para se si kanë nisur, se si mami ka vendosur ndoshta të jetë pranë teje dhe të të frymëzoj për muzikën që do të ndiqe. Absolutisht, bëhet fjalë mbi 20 vite përpara, andaj kur unë them këtë mbi 20 vite, kuptoj moshën që kam mbi supe, e kuptoj sa shpejt kalon koha. Ka qenë vështirë në fillim të gjejë një hapësirë në Itali, si vendosesh që të largohesh drejt Italisë dhe aty të kërkoje suksesin të tënd? Rrugtimi në Itali ka qenë një rrugtim i menduar që në lice, këtu gjej rastin të falenderoj në fakt zyshën time Makanci, e cila ka qenë edhe ajo hap pas hapi pjesë e imja. Një studim i lartë i kryer mbase jashtë Shqipërisë, sidomos në vendin ku lirika lind, arti i operas lind. Do t'ishte mbase një ndihmes akoma më e madhe për të kapur skenat që unë synoj. Ka qenë, ka pasur vështirësitë e veta, patjetër dhe ajo, megjithatë studimi ka ardhur në mënyrë graduale, me hapa mbase të ngadalt për të sigurt, kështu që ja arrita dhe të gjerdi gradualisht. Megjithatë unë besoj që është një bisedë që e bëjmë vazhdimisht me të ftuarit, sidomos ata të cilët kanë vendosur të jenë jashtë për arsye të ndryshme të profesionit të tyre. Ka disa momente, sidomos në fillime, që ka paragjykime për ata të cilët janë të ardhur nga një shtet tjetër. Jo më domosdo Shqipëria, po në rastin konkret Shqipëria i ka paragjykimet kur shkon diku. Je përballur me këtë gjë, ka patur vështirësi të tilla në fillim? Patjetër, ndihet diku, tek tuk mund të ndihet diçka. Megjithatë, do të thosha që mes Shqipërisë dhe Italisë ka një vllazëri të madhe, një mirëkuptim të veçantë, mbas edhe arti është një lidhje fort shpirtërore që njerëzit kanë me njëri tjetrin, ndaj unë kam qenë me fat, do t'a quaja veten me fat, nuk e kam ndier shumë, ka pasur pjesët e veta një shok kulturor, do t'a quaja se 19 vjeç isha kur u zhvendosa, ndaj ato vështirësitë e moshës, të shkollës, por kaq, më tutje nuk e kam ndier atë pjesën pak, jo të bukur. Profesionalisht, momentin që shkon në Itali, ku gjithashtu ka emra shumë të rëndësishëm të muzikës klasike, si e ndjen veten? Italia është një vend që sot e kësaj dite synohet nga gjithë artistët lirik, siç e thash. Da edhe vjen pyetja. Patjetër. E ndjej veten mirë sepse kam marr goxha vlerësime për studimet e mia, për atë çfarë unë sjell dhe prezantoj në skenë. Kështu që është një teatr dhe një skenë shumë e rëndësishme, skena italiane. Unë e quaj një hap të sigurt në kurrikulën time, mbas edhe për mëtutje studimin dhe skenën italiane. Patjetër, dhe cila ka qenë eksperjenca më e bukur që gjithmonë e ke shumë për zemër, ndoshta ka qenë një gur shumë i fortë në atë që je sot? Do të veçoja patjetër rolin e Violetës, ishte një debut për mua këtë nëntor në operën e Verdit La Traviata. Ishte kënaqësi e veçantë, gati e papërshkrueshme sepse nuk e prisja. Mosha që kam është ende e re për atë rol, por mu ofrua dhe ma ofruan me shumë kënaqësi. Ndaj, absolutisht do të veçoja edhe një koncert të bukur vjet në Teatrin e Operas të San Remos, që u shoqërova me Orkestrën Simfonike të San Remos. Marrëdhënia tona Shqipëri, Festivali San Remos, më bën shumë të bukur këtë eksperiencë. Këtë dhe rolin debutin, rolin e Dona Annës, në qytetin tim të vjetër ku studiova, Trento, që e bëra këtë shtator, ishte goxha hap i rëndësishëm për mua. Patjetër, cila mendon se është pika jote e fortë? Sidomos kur e ndit disa vepra që kanë qenë edhe të dashura fort nga ty në momentet e para që ke vendosur të ndiqe këtë rrugë. Atëherë, mbase është pak specifike dhe teknike, kjo që do të them, po një pikë fort në artin lirik është Belcantoja. Për mua gjithnjë e kam pëlqyer si repertor, gjithnjë e kam dashur dhe sot arrita këndoj, ndaj e quaj pikën time të fortë. Gjëja për cilën jemi më shumë krenare për vete, Joan, është kjo që sa po the, apo ka gjëra të tjera të cilat mendon se të kanë bërë atë që je sot? Këtu, arti është shumë i rëndësishëm, si që thash, është pjesë e personalitetit tim e asaj që jam, por familja dhe dashuria që kam për familjen, përgjithsi kjo, më bën shumë krenare për veten, e quaj gjën më të rëndësishme.
Edhe unë të përgëzoj shumë për këtë mendim, shpeshherë ndalemi shumë tek puna, pa i kushtuar rëndësi gjërave që realisht duhet jenë në vëmendjen tonë. Unë e kuptova shumë fillim që ke një raport të ngushtë me mamën tënde. Në momentin që vendose të shkoje në Itali, si e përjetove? Se gjithmonë kur flasim me artist, mundohemi të kuptojmë vështirësitë apo pengesat që hasin në profesion, pa kuptuar që ka një botë të brendshme që duhet ta përballojnë po ashtu, edhe sidomos një vajzë që ka qenë shumë e lidhur me nënën e saj apo me gjithë familjen në tërësi siç e vetë. Patjetër. Ka pasur vështirësitë vetë edhe ajo, patjetër. Un kam maman, babain, por edhe motra, kështu që tilia të tre pas ishte e vështirë. 19 vjeç sot e mendoj ishte një moshë re. Tani jam mësuar, mbase nuk më bën përshtypje në përditshmërinë time, por her pas here andej kur udhtoj e mendoj sikur ti kisha me vete të ndiqshin edhe këtu. Dhe ka sa gjëra që nuk kthehen, e duket se është një mungesë që e do një moment për t'u kompensuar, për t'u përmbushur apo jo. Është e vërtetë. Sa herë vi këtu përpiqem të jem maksimalisht e përfshirë me të gjithë. Dhe sa herë vin andej që më takojnë, përpiqem të jem po një lloj e përfshirë. Italia është afër, kështu që besoj rrugët janë më të lehta për të ardhur e për të ardhur ata nga ana tjetër në Itali. Vjen shpesh në Tiranë. Këtë vit, për shkak edhe të impenjimeve që kam pasur këtu, kam ardhur goxha më shpesh dhe më ka pëlqyer kjo gjë goxha. Kam pasur fatin që edhe prindërit e mi të vinë të më ndjekin në debutet që kam bërë. Kështu që kam pasur kontakt të shpeshta me... Sa i takon pjesës artistike të jetës në Tiranë, e bën dot një diferencë me Italinë për mënyrën se si e sheh sot pjesëmarrjen tënde në vepra që mund të jenë po ashtu të rëndësishme në interpretimet që mund të bëhen në Shqipëri? Unë në fakt do të flisja shumë pozitivisht për teatrin e operas të Shqipërisë të Tiranës. Ka ecur me hapa galopant, kanë sjell vepra të mrekullueshme, po bëjnë një punë vërtet të madhe. Ti e ke patur mundësinë që të jesh pjesë ndoshta e këtyre veprave, ke patur ftesën për të ardhur dhe për të dhënë ndoshta edhe një rol tëndin, atë që ti po e bën në Itali? Unë e kam si synim këtë gjë. Kam pasur marrëdhënie me masterclassin që Ermonela Jaho ka dhënë në Teatrin e Operës dhe të Baletit. Kam qenë pjesë e masterclassit dhe akademisë teatrale që është themeluar dy herë, ndaj dhe në tratative apo në ca plane të së ardhmes mund të jetë një rol. Por është në synimet e mia dhe në më duket e çuditshme dhe e di që jemi në minutat e fundit, por momentin që më thua që jemi në tratativa, më duket e çuditshme që një vajzë që është nga Shqipëria duhet të ketë tratativa për të ardhur dhe interpretuar në Shqipëri teksa është në Itali dhe aty po e vlerësojnë. Në fakt ngjan, thjesht ngjan, por vetëm ajo që ndodh këtu është unë që lëviza në Itali dhe e kam bërë gjën e para. Sikur ke shkëputur pak marrëdhënie të tua? Po, ato... Por nuk do duhet ishte kjo një vlerësim më shumë për një vajzë e cila ndoshta po vlerësohet, siç e thash, në skenat botërore? Mendoj që po bëhet edhe këtu vlerësimi, thjesht shkëputja që pata për shkak të studimeve bëri të vetën, por e ndjej atë vlerësim edhe këtu sa herë vi, sidomos kur kam këto studimet, impenjimet me masterclassin Ermonela Jahos, e ndjej atë vlerësim. Edhe unë vlerësoj shumë pozitivitetin tënd për të fjalën e mirë kudo dhe shpresoj shumë që projektet edhe në Shqipëri të jenë sa më të afërta, sidomos duke qenë se ti siç e the pak më parë ke dëshirën për të qenë pjesë. Ëndra e radhës, një dëshirë shumë e madhe që ke dhe që do të realizohet në këtë pikë të karrierës tënde? Dua ta bëj akoma dhe më internacionale. Italinë e kam prekur goxha, ëndroj dhe synoj ta prek akoma më shumë nga që kam prekur, por synoj dhe skena jashtë Italisë. Për shumë, cila do t'ishte ajo skenë që në këtë pikë t'je she si destinacionin e radhës? Çfarë ndron një soprano në këtë moshë, në këtë pikë të karrierës me këto role që ka marrë? Me këto role. Base të sa skena gjermane, opera si Berlini, janë të rëndësishme, janë absolutisht të rëndësishme, ose qoftë dhe qytetit ku jetojnë, Verona, është një skenë shumë e bukur. Arena di Verona, ose Teatro Filarmoniko di Verona, janë dy skena shumë të dashura për mua. Një pyetje e fundit, prindrit e tu besoj shumë krenar për Joanën. Besoj që po. Janë emocionet më të mëdha kur janë ata aty duke të dëgjuar, apo si e menaxhon këtë raportin me
të qënurit ata aty duke të dëgjuar, se besoj në njërë bëhet me vështirë dhe me emocionale kur familjarët janë. E mendoja, çuditërisht më ka ndodhur e kundërta, sidomos vitet e fundit, kur i shoh në skenë dhe përpiqem t'i shoh në skenë, marr shumë qetësi. Më ka ndodhur në disa raste dhe madje edhe në debutin e fundit, i kërkoja me sy ku ishin, doja t'i shihja pa tjetër, nuk i pash dot dhe në prapa kuinta shkrova direkt në telefon, ku jeni, dua t'ju shikoj, është qetësi, i shoh dhe them, ah, në rregull janë aty. Prindet e tu janë shumë e fatshët kanë. Përveç se krenar për talentin që ti ke dhe që ke ngritur emrin tënd jashtë Shqipërisë, sikurse duhet jenë gjithë shqiptarët, pra është kohë sa një vajzë e re ka arritur që të eci në rrugën e suksesit në Itali, në skena shumë të rëndësishme të muzikës klasike. Ishte shumë kënaqësi për mua të të kisha në vizionin e pasdites. Shumë faleminderit. Je gjithmonë mirë se ardhur. Ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi vetëm pas pak me Adele Lami.